Where are you from? Albania. A shqiptari e? Pse s'fol o vlla? A ti e ke mas Fierakun e ke këtu? Ti je i Maqedonisë. A je i Maqedonisë? Po se di se më kanë thonë është ishtu se ka i shqiptar, po se disha mirë. A si duani? Qa po, si kalon? Hajde shoku, hajde, shqiptarët i thonë you are from. Të fol anglisht. A ti përshëndet vlla, se unë s'njoh ta, a kupton? Si fytyrë mu duki ti shumë. Sa puna, si qalla? Mira, si kalove? Lodh mërzi. Shqiptarët e Maqedonisë i du fort unë. E një njerëz pozitiva, shih një punë të juja, edhe keni mentalitet tjetër. Por të më do thosh, ne jam duk si shqiptar në fytyrë, se po më shifte. E kam të më fast foodi më i mirë që ky është kebabi për këtu në Barcelonë. Po ti e lot po. No, në motrë mi baba më shumë. No, I am the boss here, bro. No finish. No, no, this Me one. chef, me chef, friends. Me Albania, chef Albania. No. Me say for you, you finish work. Only You tell- pop up. Brother, only tell. No, I joking. Yes, it's good. I po na presion, bro. Me se ta qiva modën ti që ke bu emrin Kledio, ta qiva familje. Po si moj fasuleta? Hey, give me one, oh bro. Bro, give me one like this. Në mërë herë leket. Jema sa rob i mirë, ta shqiptarët Maqedonisë janë njerëz të mirë. Rob. Ta janë punëtorë, vazhdojnë punët e veta, nuk gasmojnë kanë. Nuk janë si ne shqiptarë, se kena mirë për butelcin. A je, o vlla. O, o, po ky që ke shqiptar, unë du i fol anglisht. E, që të na qeras në sen? Me që të më qerasa? Me lall. Ma që dhe jetë këtë që të se miku. Baklava, a, faleminderit, që ka qerasa për të më në baklava. Unë si ha baklava për vërtet jo, të dërgoj një mesazh kur të vi atje, okay. Pra, është pendu me vërtet. Bone. U fut në mbyll. Baklava. Je bakar. Okej. Jam shumë aktiv thuj thonë edhe, do qina e egër thuj. Ha mirë, shkojmë privat. Ja, bëna për reklamin. Keni këtë qa ke fast food berber, qa? Qa quhet emri kjo, o vlla? Po. Qa ka emri kjo berber? Qa ka emri kjo veni? Qa bë ke baba? A më i miri. Zërë. Qa ka? Erdi zoni. Kush më shkujtë të më Krist? Do shihemi, jo shkujtë, por ja shkujtë ti. Okej, erdi zoni. Erdi zoni di kari. Po, Po, zoni. Ish telefoni. Ah, bro, good. U shifsha familjen, ju që keni lekë se bleni. A jam jani?